Derisa njëra pjesë e kombit bëj gati për luftën çlirimtare, tjetra pjesë e kombit ishte zhytur në trazirat e përgjakshme, në luftë civile ku bandat kriminale bënin ligjin. Këtë javë në Voyage do të shfletojmë dosjen më të errët të historisë së re shqiptare. Trazirat 97 në Shqipëri dhe reflektimi në Kosovën e okupuar. Çfarë shkaktuan në Shqipëri trazirat e vitit 1997? Si reflektuan këto trazira te shqiptarët e Kosovës në aspektin politik dhe moral? A kishin ndikim ato në organizimin e luftës së UÇK-s? A kishin gisht shërbimet e huaja në trazirat e 97-s në Shqipëri? Përgjigjet do t'i merrni në emisionin Voyage me gazetarin Korab Lecaj. Këtë të djelë në Voyage do t'a shfletojmë dosjen më të errët të historisë së re shqiptare, trazirat e përgjakshme të vitit 97 dhe reflektimin në Kosovën e okupuar.